Përshëndetje gjithve, biskota do përgatisim ditën e sotme, janë biskota me aromë vanilje dhe kakao, përgatiten shpejt dhe janë ideale për festa. Pa umbërko fillojmë me njërë me përgatitjen e brumit. Në një tas të fillojmë të shtojmë të gjithë përbërësit radhë, shtojmë në fillim një vezë, pikute 100 gram me sheqer, rreth 120 ml vaj lule dielli dhe të gjitha së bashku i përzjejmë. Mund të përzjeni edhe me dorë, por edhe me këtë rasin elektrik i përgatisni edhe më shpejt. I shtuam një bustin me vanilje, vazhdojmë përzjerje, duke shtuar fryrësin dhe dikute 250 gram me miell. Nëse do ta masnit me masa kuzhine, janë rreth 2 gota e gjysëm të ujë të mbushura me miell. Më pak se një lukë çaj me fryrës. E largojmë rasin elektrik dhe përzierjen e pjesës tjetër të miellit do ta bëjmë me dorë. Të formohet një brum i butë. Sigurisht është me vaj, ndaj nuk do na ngjitet më për duar. Për një përzierje më të mirë të brumit, e vendosim në suprin. Vazhdojmë t'i bëjmë një përzierje të mirë, deri sa brumit të ketë marrë këtë konsistencë. Është tepër i butë, vendosim një letër fure poshtë dhe fillojmë të hapim një petë me trashësi diku te 5 mm. Fillojmë ta tërholim brumin dhe me një forum biskote fillojmë të formojmë biskota. Nëse nuk e keni një forum të tillë, sigurisht që mund ta përgatisni edhe me gotat e ujit ose filxhanët e çajit. Çfarë ju ndodhet në shtëpi? Largojmë brumin e tepërt, sigurisht që do ta përdorim sërish brumin e hequr. Kjo është nga ato format e pasiqerisë që përdorim për torta, por edhe me një kapak nga bidonat e ujit mund t'ja bëni këtë heqje në mes. Si i kemi biskotat e formuara, i vendosim në një tavë në të cilën kam shtruar më parë letër fure. Edhe pjesën e brumit të ngelur do formojmë biskotat të tjera derisa ta mbushim tavën plot. Nuk të marrin më shumë se 10 minuta kohë këto biskota. Brumi i tyre nuk kërkon të qëndrojë të pushojë në frigorifer. Vazhdojmë të përgatisim edhe pjesën e brumit me kakao. I shtuam brumit të ngelur një lukë të çajit me mbushur plot me kakao dhe fillojmë ta tërhollim sërish. Do marrim pjesën e mezit të biskotave, duke përdorur të njëjtën formë që i hoqëm biskotave më parë. E vendosim pjesën e shkëputur në mes të biskotave, sigurisht që gjatë pjekjes këto të mbushen dhe do bëhen një trup. I bëjmë një dekor të thjesht, duke i bërë disa brima me këtë shkopin e shishepapit, dhe duke i shtypur me pirun në anët e biskotës. Mundohemi të japim formën e lule diellit. Megjithëse gjatë pjekjes, këto do hapen biskotat. I vendosim në furr për 15 minuta në 180 gradë. Ja dhe biskotat e sapo pjekura. Kundërmojnë aromë shumë e mirë, janë tepër të buta, përgatiten shpejt dhe janë të bukura. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta e ditës së sotme. Ju falenderoj që më ndiqni.